Të nderuar koleg, sa herë flet Fatmirin duket sikur shoh prapa të filmin Dora e ngrohtë. Ku ai shefi sigurimit është aq atëror me atë djalin që e kthen rrugën e drejtë, kërkon mirëkuptim. Po ca gjëra në këtë historinë asaj që foli gjasmë si replik, i kishte jo pa vlera. Do bëjmë çik histori Fatmir. Pas ka ik. Thej që kishte vetëm 2 vatra. Gjatë kohës qeverisës PD-s, je gabim, kishte 3 vatra. Përmendë Lazaratin dhe Dukagjinin, ka qenë dhe Lumi Vlorës. Sigurisht në përmasa jashtëzakonisht vogla, krahasimisht me si e bëre ti det, siç dita bësh vetëm ti, dhe partia jote. Por kishte 3 vatra. 3 vatra problematike të mbajtura nën kontroll. Ishte Lazarati, ishte Dukagjini, ishte dhe Lumi Vlorës. Çdo maj bëhej rikondicioni, zbrisnin policët, e kornin, e blokonin aty ku nuk mund ta ku ishte e depozituar si në Lazarat, dhe rezultati cili ishte? Rezultati ishte që në vitin 2008 kanë kaluar gjatë gjithë vitit, me gjithë Lazarat brenda, vetëm 4 kg hashash nga Shqipëria drejt vendeve të Bashkimit Evropian. 4, jo 40. Ka pasur ulje ngritje, po ka pasur. Jam i dhuruar shumë kur kam parë statistikat e vitit 2012, gjatë gjithë vitit ishin diçka 437 ose 467 kg. Jam i dhuruar shumë, kam thënë kjo është e tmerrshme. Gjatë vitit 2013, që ishte dhe vit elektoral, mbriti diçka ke 700 kg. Ishte dramatike për mua deri në kufit e tragjedisë. Megjithatë, për herë të parë, nga vitit 2006 deri në vitin 2013, edhe në vitin 2013, Shqipëria nuk ishte më në hartën e vendeve të origjinës. Nuk ishte më as në hartën e vendeve të tranzitit. Pse? Sepse policia punonte. Edhe ti kur erdhe, po me këta policë po punon, 467 hoqe, ke futur edhe një 2000 tjerë, po ajo është trupa. Po ata i kapin, po ata si kapin do të më. Thej që është çështje vullneti politik, po është vetëm çështje vullneti politik. Nuk kanë faj policët. Policët të shohin ty, të shohin atë që ke mbi kokë, dhe pastaj shikojnë, mbajnë duar në xhepa apo hidhen si luan për të luftuar krimin. Është çështje vullneti politik dhe policia nuk ka absolutisht asnjë arsye të lëvizi këmbën nga vendi. Në qoftë se dëgjon për vitin 2016 kryeministrin e vendit që i thot këtu të gjithë shqiptarëve duke i thënë përballë opozitës, në këtë vit, këtë 2016, 10 herë më pak ka patur kultivim se çdo herë tjetër. Krahasosht me qeverisën e PD-s jo me veten. 10 herë më pak. 10 herë më pak, ke thënë. Në një kohë që sapo na kishte siguruar diku nga tetori vitit 2016 që nuk është kusht lufta kundër drogës, bile mbajeni mend në 10 orë vetë Angela Merkel do vinë në Tiranë dhe do na sjellë statusin. Nuk do shkojmë ta marrim, do hapim negociatat. Gjë që nuk ndodhi. Angela Merkel ta la pushkën faqe dhe kur vajte, dhe të tha ti numëroj 1 për 1 5 prioritetet. Dhe vuri theksin ke droga. Vitin 2017 ti vjen dhe thua po, kemi pasa probleme të vogla. Është 100 fishuara, jemi fishuar. I çika ajo problemi i drogës, po dhe opozita nuk është se s'ka ndonjë kontribut në këtë punë, se ne do ta luftojmë tani. Vendosëm ta luftojmë. Tash këto i dëgjon polici. Corrado Catani ekziston vetëm nëpër filma. Ai polici që shikoni atje nëpër këto pamjet e kamerave të sigurisë, është një rrogtar i shtetit që ndryshe nga të tjerët ka pasion ta bëjë atë punë, edhe me rrezikun e merr parasysh, po në fund të muajit do të çojë rrogën fëmijëve në shtëpi dhe do të mbetet gjallë. Do dhe ai siguroj një jetë më të mirë për fëmijët e vet, të pres, t'i shoh të rriten dhe t'i gëzoj pas janë rritur. Nuk mund të bëhet mish për top, kurse se as ti, as prokuroria, as gjykata nuk merret me shqetësimin për të cilin paguhen, përkundrazi, i mbulojnë njëri tjetrit pronat, makinat luksoze etj. Me radhë, herë ndihen, herë s'ndihen, gjithsesi bashkë njëra dorë lan tjetrën. Gjyqësorit të korruptuar të kalbëzuar nuk i mbetet hiç hatri kur ti e shan, ty nuk të mbetet hiç hatri që gjyqësori i kalbëzuar herë ta bën qefin me ne mas në telefonate kur të ishte një halltatin. Është çështje vullneti politik sigurisht.
Po shoku Fatmir duhet më shpjegojë mua këtu. Si shpjegohet që me lazarat, atë problemin e mbarsur, të qelbëzuar etj me radhë, kalonin aq sa ju thash unë deri në 2013 në Itali. Pa lazarat, vetëm nga 5 janari i vitit 2017 deri me 19 maj i vitit 2017 kanë kaluar 82 ton drogë i ka kapur Italia. Dhe Italia, fjalë e vërtetë. Dhe Italia, si çdo polici tjetër evropiane, punon me këtë standard, thotë, në qoftë se kam kapur 82 ton drogë, do me thonë kam kapur vetëm 10% të sasisë që ka kaluar. Riprogramon punën e saj për të kapur pjesën tjetër. Kjo është oferta që ju i çoni italianëve. Sot, pa lazarat. Ngjarjet kriminale në Elbasan, sigurisht, si shumë ngjarje tjera kriminale aty ku ekzistojnë banda, ku lulëzojnë banda, janë sigurisht ngjarje të vjetra. Janë ngjarje të vjetra dhe përmende në fakt me shumë kujdes. The është 2005-2006 janë arrestuar etj pastaj janë liruar e ku diun se çfarë. Unë të sfidoj Fatmir. Ata që janë arrestuar dhe më pas liruar nga bandat e Elbasanit, a i përkasin periudhës 2006-2013, a kanë qenë çështje të mbyllura nga jo drejtësia e kalbur ministri së cilës ke qenë ti deri vitin 2005, kur na zyr hyri Aldo Bunçi. Dosjet e hapura dhe pastaj të mbyllura nga kjo drejtësia e kalbur, sot i more veshti? Se Elbasani s'është as New Yorku. Ti mund të thuash që vjen fshije në metro, që ai vendi ku kryqëzohen tramet e ku diun se çfarë njëri tjetër, nuk i ka këto Elbasani. Elbasani është një qytet i vogël i këtij vendi, ku gjithkush njeh gjithkund, kur gjithkush e di se ç'po ndodh. Përveç qeverisë, që me sa duket, po e thon tash edhe Mustafejt në Njero Media, qeverisë i kanë dalë bandat jashtë kontrollit. Fatmiri supozohet që do të marrë, do t'i vërë nën kontroll bandat. Fatmir, bandat nuk janë si ju. Kanë një kod ato të vetin, që po u prishe pazarin, nuk ulesh do të bësh seminar me ato. Ajo po të ndodh sot në Elbasan. Dhe ti e di shumë mirë. Na thoni, pse nuk mbështesni policinë? Policinë kemi mbështetur gjithmonë, vazhdojmë ta mbështesim. Nuk të mbështesim ty o Fatmir. Nuk mbështesim ty dhe Edvin Ramën. Nuk mund t'ju mbështesim. Policia e ka fuqinë, është po ajo polici që ka qenë, minus 467 që ke futur ti oficer sigurimi, është po ajo polici ka qenë, po ajo trup. Pafuqia e policisë je ti. Ajo që mund të bëjmë ti dhe unë kur ndrohemi në atë zyra, apo cili do për tyre kolegëve tanë, është ta lëmë fuqinë e policisë, apo t'ja marrim fuqinë policisë dhe t'ja japim bandave me cilat kemi pazaret. Ti po bën të kundërtën Fatmir, dhe me ty nuk mund t'jem. Pafuqia e tyre je ti, dhe do të vazhdoj t'jesh, do të vazhdosh t'jesh, pazarin e di vetë. Pafuqia e tyre e policisë është ai që të vuri dhe do të të heqë, si që vuri dhe hoqë atë që kishe ti para ardhës. Atë të suksesshmin e drogës me avion, me aeroporte, jo pranë Lazaratit ku ishte malli, jo. Në Ishëm dhe ku do tjetër ku kur nuk është mbjellur një rënjë, të paktën janë në mënyrë sa të bëj statistikë. Me skafe, me maune që kalojnë edhe nga detektori, nga skaneri, teknologjia e fundit. 8 ton me njerë. Kishin hyrë dhe kishin dalë nga kufiri i Shqipërisë, mbasi kishin rënë mes për mes Maqedonisë, i priste Italia juve s'u tha një fjalë. Dhe kjo ju tregon bashkëpunimin. Mbas gjithë këtyre të thënave, ka si gjë e re të gjithë i dim. Del këtu me paftërsi dhe thua, po i nxini faqen vendit. Po prish një imazhin e Shqipërisë, po i punoni qindin Shqipërisë si nuk skuqeni. Nuk e di, mbase ishte fakti që ke prap gramozin krye të vendit si në 89-ën. Mu kujtua ajo dita kur iku Kadareja. Kadareja sigurisht iku sa doli atje ke zëri Amerikës, tha ç'bëj këtu. Na kanë mbledhur të gjithë kush kemi qenë në për klasën, në për fakultete, edhe në për qendra pune. A janë ke lidh? E mba mend. Marsh funebër, Kadareja dezertoi. Kadareja vendosi të kaloj në anën e armikut, duke sharë vendin, akt patriotik.
Në kohën kur të ikje siç ishte Kadareja, ishte tradhtia më e madhe ndaj atë dheut. Dënoi me jo më pak se 25 vjet deri plumbi i ballit. Mbas 27 vjetësh kjo është e dhimbshme, ne vazhdojmë të jemi këtu. Ti vazhdon dhe i thua Kadares po i punon qindin Shqipërisë, po i nxin faqen. Vjena bën patriotin këtu dhe na thua kapesh me Ankelida Libejan që të lexojnë fakt një raport anglezëve. Të them të drejtën, për anti-shqiptar nuk i njohin. E cilësojnë krim etnik për shkak se janë kryesisht banda pothuajse 100% shqiptare, pothuajse me lidhje gjaku, këtë term kanë gjetur ta krijojnë. Nuk kanë lidhje fare me etnin tënde, as me timen. Nuk do të di fare anglezi, ç'bën ti me Çamërina, ç'bën ti me Kosovën me këtë me atë, jo, thot, janë shqiptar me nënë me bab që lidhen vetëm me njëri tjetrin. Këtë të thajnë Kelida Libejaj. Po si mundeni mor ju ta thoni këtu këtë? Pse kemi thënë, ka thënë anglezi. Vjen dhe ta thot sot e gjithë ditën. Ta thot sot e gjithë ditën dhe ti sot nuk mund vish të ushesës shqiptarëve pralla me racizëm. Se nuk po ta thot vetëm anglezi, po ta thot holandezi, po ta thot francezi. Vjen këtu ministri i brendshëm i Francës, ta ka parë para 3 muajsh për të parë si shkon plani i masave e mbyt edhe Francën me emigrant. Evropë raciste, cila është Evropa raciste? Ajo racistja që të hoqi vizat? Është ajo racistja që të antarësoj në NATO, se pa ata nuk e bëje dot? Është ajo racistja që të pranoj statusin e vendit kandidat? Nuk mund të jetë kështu. Nuk po targetohen shqiptarët, jo, po targetohesh ti. Krimi që ti e mbron, dhe këtë po e bëjmë partnerët, nuk po e bën opozita. Çfarë po bëjmë partnerët? Çfarë do të cilën? Cilën amerikanët luftania, to nuk ta sjellin o zotëria. Po një gjë ta bën. Ishte këtu zotëria, iku në momentin kur zgjodha Gramoz Ruçin. Gramoz Ruçin, kryetarin e kuvendit, nuk ta lën të shkelë në Amerikë. Me 4 korrik çojmë do marr ftesë vekë ambasada siç vjen gjithë tjerët për ta uruar për Independence Day. Është ky një xhest apo s'është ky një xhest? Është një xhest i çal, sigurisht, do t'ja thoja edhe unë zotit Lu. Nuk u bë vetë Gramozi dhe Edi s'dinte gjë, e bëri Edi, Gramozi s'dinte gjë. Veprimi duhet orientuar ndaj teje, jo ndaj Gramozit. Ti i mban Gramozët dhe Fatmirët në qeveri, që janë pafuqia e policisë. Ti e problemi. Opozita apo OSB-ja të llogaritin vitin 2016 që xhiron e drogës vetëm për vitin 2016 e ke pasur nga 5 deri në 6 miliardë euro. Ishte vjet, nuk ishte para 100 vjetësh. Ishte e zeza mbi të bardhë, ishte zyrtare. Ti sot ke zgjedhur të vish tu dhe të tallesh me këtë shoqëri që e ke varfëruar dhe drobitur deri në atë pikë sa nuk e ka fuqinë reaguese në nivelin që të të heqë qafe siç e meriton. Këtë punë bëni sa herë vinin në pushtet. Keni vënë në këmbë një shoqëri, ai me ende të prapambetur, një shoqëri të katandisur për bukën e gojës. E tall këtë popull ti deri dhe Ermonela e tall. Thot, policia foto me krimin, është një histori e stërsqaruar. Këtë foton me krimin, ke pjesa e fotos, ka polici, ka dhe krim. Krimin, në kryet 2 javëve, e mori dhe e bëri deputet, kontribus të 1 milion votave, atë dhe të vllajin. Vazhdon Ermonela të thot, sot keni bërë foto me krimin, në fakt ata e arrestuan. Dhe këtë tallje, deri te ky hajde se është bërë dhe ju duket vetja ruralve, si kur bëhen më qytetarë kur pëlqen këtë. Ermonela po ju tallë, jo ky. Talleni me këtë shoqëri dhe prap do citoj Ermonelën ku thotë që kemi arritur një sukses. Na kanë kthyer anglezët thotë të trafikuar femra dhe fëmijë, të cilët sipas statistikave dhe unë besoj Ermonelën. Rezultojnë që nuk kanë dalë të rrëmbyer të lidhur këmbë duar nga kufiri për Shqipërinë, nuk janë njerëz të dhunuar që shkojnë dhe trafikohen atje. Jo, Ermonela vetë pranon që kanë ikur zonja zëvendës ministre me dëshirën e tyre. Madje fëmijë që anglezi u ka zënë trafikantëve dhe rezulton që i kanë nxjerrë me dëshirë prindët e tyre nga vendi. A mund të ketë dëshpërim më të madh në këtë vend? E nxjerr me dëshirë fëmijën duke ditur që do të përfundojë ke trafikanti vetëm këtu të mos jetë. Në këtë vendin e ndritur socialist që na keni ngritur, e siç tha Beqa, pas kemi dhe $516 euro për frymë më shumë se vjetë, se cili prej jush. Kështu i rezulton.
Shqiptarët po e lënë këtë vend, po e lënë me çmundën. Po e lënë shoqëruar nga prindët vet, po a lënë dorë trafikantëve dhe tha ju sot këtu jo unë. Po e lënë dhe po ikin njësoj si në vitin 2014. Vitin 2014 kemi qenë këtu në këtë sallë. U qua zyrtarisht prap ky, që sot mbron krimin, dhe tha, nuk ikin nga Shqipëria. Janë emigrantët shqiptarë, e mbani mend apo jo? Janë emigrantët shqiptarë në Greqi që largohen nga Greqia, në drejtim të njëjtë më të mirë se Greqia nuk është si ne. Është në krizë. Qeshë dhe ish kryetari i parlamentit që sot është presidenti i Republikës dhe tha, e mos e kështu me emigrantë është bërë dhe Italia, vajtën në Amerikë atëre. Do me thënë, këta pend këputurit tanë që po shkojnë me mira, po largohen, vetëm të ikin pa adres, ishin upgradeuar, ishin bërë italianë, si ishin më shqiptarë. Italianë të viteve 30, po italianë gjithsesi. Ky është serioziteti me cilin e ke marrë administrimin e këtij vendi. Sot, në 4 vjet, ti mban vendin e parë duke lënë sirianët dhe afganët në vend të dytë. Kjo janë nxjerrë faqen e Shqipërisë. Kjo do të duhet të ta kishte nxjerrë faqen edhe ty dhe cili do që të përkrah në qoftë se do të kishte faqe. Janë 450.000 shqiptarë që vendosën të qëndrojnë përballë të bëjnë aktin heroik. Të votosh kundër këtij sot është akt heroik. Akt heroik jo domosdoshmërisht kundër dhunës fizike, është dhunë dhe paraja, është dhunë dhe kërcënimi, është dhunë buka e gojës, të cilën nuk e ke. 450.000 shqiptarë e bën këtë akt heroik. Nuk ka asnjë shans që këta të mos shtohen dhe ti të mos paksohesh. Të tjerë do dalin nga Facebooku dhe do dalin në rrugë. Ti veç një gjë mbaj mend, atë ditë mos ik. Ju falenderoj.